Çfarë duhet të dini para shtatzanisë? Nëse keni filluar të mendoni që të mbeteni shtatzën, ose tashmë jeni duke provuar, është e zakonshme që keni disa pyetje për të cilat kërkoni përgjigje para se të mbeteni shtatzën. Nëse femra dëshiron të mbetet shtatzën, kur duhet i lë kontraceptivët? Që në ditët e para pas ndërprerjes së barnave kontraceptive, ndodhë zhdukja e tyre nga organizmi, dhe është e sigurt që më njëherë do të mbetin i shtatzën. Dhe disa femra ndodhë që pas ndërprerjes së këtyre barnave, në ciklin e parë apo të dytin nuk kanë ovulim të rregullt. Dhe për këtë arsye, disa ginekolog rekomandojnë metoda të tjera kontraceptive, gjatë dy cikleve të para menstruale, me qëllim që të vendose ciklin normal për para shtatzanisë. Kur është pozitiv testi i shtatzanisë? Shumica e testeve të shtatzanisë për përdorim në shtëpi mund të tregojnë për shtatzaninë tuaj me njëherë pas menstruacioneve. Thuaj se të gjithë këto teste janë të besueshëm dhe mund të tregojnë shtatzaninë që në ditën e 12 apo të 14. Cilat vitamina duhet të merren gjatë shtatzanisë? Vitamina të shumta janë në treg, të cilat mund të gëlltiten ose të përtypen. Disa prej tyre përmbajnë substanca të cilat zbutin jashtëqitjen. Shumica prej tyre merre një herë në ditë. Është shumë e rëndësishme që gjatë shtatzanisë të mos keni mungesë vitaminash. Megjithatë, para se të vendosni se cilat vitamina ti merrni, duhet të këshilloheni me mjekun tuaj. Mungesa e vitaminave mund të plotësohet edhe me ushqim të rregullt dhe të duhur. A është i nevojshëm hekuri gjatë shtatzanisë? Femrat anemike, te të cilat anemia vjen si pasojë e mungesës së hekurit, duhet të marrin preparatet e hekurit. Edhe pse thuhet se sasia më e madhe e hemoglobinës zvoglon nevojën për transfuzion të gjakut pas lindjes, megjithatë, preparatet e hekurit nuk duhet të merren pa rekomandimet e mjekut. Përse femrat shtatzën duhet ta lënë duhanin? Është treguar se pirja e duhanit gjatë shtatzanisë shkakton zvoglimin e peshës së lindjes së fëmijës. Afër 5% e vdekjeve të foshnjave para lindjes, gjatë lindjes dhe pas lindjes lidhen me duhanpirjen e nënave. Ndërkohë që është shqetësues fakti se vetëm 25% e femrave duhanpirëse e lënë duhanin, por sa kuptojnë se janë shtatzënë.